إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Vetëm Allahun subhanahu wa taala falënderojmë dhe vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Salavatet, selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në atë ditë ku thotë Allahu subhanahu wa taala yawman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Atë ditë nuk të bën dobi asgjë nga kjo botë, vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër. I lartmadhëruar qoftë Allahu subhanahu wa taala, i cili kur foli për Ramazanin, tha ejjame ma'dudat, ditë të numëruara, ditë të caktuara. Ja pra dhe i erdhi fundi këtij muaji të begatë. Të nderuar teleshikues, nuk ka dyshim se njeriu nëse kërkon apo dikush kërkon nga ne që ta bam një vepër, nuk ka dyshim se pas asaj vepre ka një qëllim. E si mos të ketë qëllim një vepër që Allahu subhanahu wa taala kërkoi nga ne ta veprojmë. Pra Allahu subhanahu wa taala kur e bëri agjërimin obligim, kërkoi nga ne 30 ditë të agjërojmë. 30 ditë nga ne ta lamë ushqimin dhe pijen dhe gjëra tjera vetëm për një qëllim të caktuar. Pra la'allakum tattaqun që të arrini devotshmërinë. Pra Allahut i takojnë shembujt më të lartë. Mirëpo, nëse një njeri kërkon nga ne ta veprojmë një vepër, nëse kërkon një herë, mund të themi që ky nuk ka qëllim të caktuar. Nëse kërkon edhe një herë, mirëpo nëse një njeri kërkon nga ne që ta veprojmë një vepër 30 herë, me një ritëm, me një tempo, me një formë të caktuar dhe kështu me radhë, nuk ka dyshim dhe një logjikë shumë e e thjeshtë do ta kuptonte se pas kësaj vepre mshifet një qëllim, mshifet një një objektiv, një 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 pra, ndërsa e si pra mos të mshifet pas atij, pra pas asaj vepre që Allahu subhanahu wa taala na obligoi, ajo është agjërimi. Pra të nderuar teleshikues, prapa agjërimit mshifen qëllime të caktuara, mshifen objektiva të caktuara dhe agjërimi 30 ditë është një shkollë, është një kurs intenziv që neve na jep mësime. Pra, neve nuk na lejohet të dalim nga ky muaj vetëm se i kemi marrë mësimet për të cilët Allahu subhanahu wa taala e obligoi agjërimin. Mësimi i parë të nderuar teleshikues është se njeriu mundet. Pra, nëse një njeri do me kry një vepër dhe apo kërkohet nga ai njeri që ta laj një vepër të caktuar, nuk asht se nuk mundet, mirëpo thjesht a don apo nuk don. Pra, nëse ne mundemi t'i lëmë gjërat esenciale, që në esencë pa këto nuk ka jetë siç është pirja, uji dhe ushqimi, atëherë vallë siç si është si qëndron puna me gjërat shumë më dytësore dhe sekondare. Pra mësimi i parë të nderuar teleshikues që duam, pra që duhet të dalim nga ky muaj është se njeriu mundet. Dhe Allahu subhanahu wa taala përmes agjërimit desh ta mbjell në mbrendësinë time dhe mbrendësinë tënde i nderuar teleshikues se njeriu mundet. Mirëpo vetëm thjesht a duam apo nuk duam. Pra, nëse kërkohet nga ne ta bëjmë një obligim, thjesht ne mundemi, mirëpo thjesht mungon dëshira e sinqertë dhe vullneti që ta kryejmë atë vepër, apo dëshira e sinqertë dhe vullneti që ta lamë një vepër të shëmtuar, e cila është në dëm tonin në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra, mësimi i parë që ne nuk duhet të dalim nga ky muaj vetëm se e kemi mbjellë në brendësinë tonë, karshi mëkateve, karshi obligimeve, karshi çdo çështje, është se njeriu mundet. Mësim tjetër që na mëson Ramazani të nderuar teleshikues është durimi apo sabri. Pra, njeriu me durim nga gjërat e lejuara e edukon shpirtin dhe egon e vet. Pra, je me një brendësi, në një vend që nuk të sheh askush dhe ti mundesh ta ta marrësh gotën e ujit në ditë të nxehta dhe të pish, mirëpo jo nuk e ban një vepër të tillë. Kjo don sabër dhe eduki dhe agjërimi pra e edukon shpirtin në sabër. Po ashtu durimi ndaj dëshirave dhe mëkateve. Pra, agjërimi nuk është thjesht vetëm të agjërojmë, pra të, të privohemi nga ushqimi dhe pirja, mirëpo është të agjërojë syri, syri jonë, të agjërojë goja jonë, të agjërojnë durt tona, mos të flasim rrejshëm, mos të mashtrojmë dhe kështu me radhë, për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, men lem jeda kaule zur, wal amele bihi, wal xhehle bih, fe lejse lillahi haxhe, thot, kush nuk e lën fjalën e rrejshme, dëshminë me te, dhe të punuarit me padituri dhe injorancë, Allah nuk ka nevojë që ta leni ushqimin, që do të thotë kjo e edukon njeriun që t'i shmanget edhe mëkateve dhe e pra mbjell në brendësinë e njeriut durim dhe sabër karshi mëkateve në përgjithësi dhe jo vetëm këto mëkate që janë përmend për agjëruesin. Po ashtu, agjërimi të nderuar vëllezër te çështja e sabrit na jep që të bamë sabër në çështjen e adhurimeve ndaj Allahut subhanahu wa taala, siç është namazi i teravive. Pra nëse një njeri ka mundësi të qëndrojë në namaz të teravive vullnetare 20 rekat, është ma primare dhe më parësore që, që të qëndrojë në namazin e sabahut 2 rekat obligim, apo në namazin e drekës 4 rekat obligim dhe kështu me radhë. Pra durimi në adhurime që nxirret gjatë muajit të Ramazanit është se njeriu, ai njeri që është në gjendje të zgjohet natën në ora 1 apo në 2 të natës dhe të vijë në xhami dhe të qëndrojë një orë apo një orë e gjysë në këmbë, kjo don sabër dhe kjo don durim. Mirëpo njëkohësisht, kjo don që njeriu këtë mos ta marrë thjesht si një lloj çështje vullnetare, mirëpo ta mbjellë në brendësinë e tij se obligimet kajnë ma përparësi dhe durimin që e ka fitu gjatë namazeve vullnetare, këtë durim duhet mi përkthy edhe në jetën e tij të përditshme pas Ramazanit karshi obligimeve tjera që Allahu subhanahu wa ta'ala na ka obligu. Pra, durimi në adhurime siç është namazi vullnetar, sadakaja, leximi i Kuranit dhe çdo vepër e mirë që e bamë në Ramazan, kjo nuk duhet mu kufizu vetëm këtë muaj mirëpo kjo duhet me vazhdu edhe muajt pas Ramazanit. Po ashtu, durim që na edukon Ramazani është durimi përballë lodhjes dhe sfidave të përditshme. Pra njeriu edhe pse është agjërushëm, ndoshta është i lodhur, assesi kjo lodhje shkak i agjërimit nuk duhet që ta bajë njeriun që të sillet keq përballë njerëzve. Për atë pejgamberi sallallahu alejhi ve selam tha, agjërimi është mbrojtje. Dhe nëse dikush thotë të shan apo të ofendon, thuaj unë jam agjërushëm. Pra e ka për qëllim, nuk do të thotë thuaj unë jam agjërushëm, pra nëse njeri të ofendon të thuash unë jam duke unë nuk jam duke hangër, sepse kjo s'ka kuptim. Mirëpo unë jam agjërushëm në aspektin se unë jam i angazhuar me gjëra më të larta, me vlera më të larta se sa ta uli veten dhe të merrem me ty. Pra, mësimin e dytë, që njeriu nuk duhet me dalë nga ky muaj i begatë, vetëm se e ka marrë, është pra, është sabri apo durimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Allahu thotë, Es-sijamu li wa ene exhzi bih. Pra çdo punë e birit Ademit është për te illa sijam, përveç agjërimit, agjërimi është për mua dhe unë e shpërblej. Po ashtu Allahu thotë për sabri innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu durimtarët i shpërblen. Bi ghajri hisab, pa llogari, do të thonë shpërblimin se sa do ta marrin ato që bajnë sabër për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe sabri është në adhurime, sabri është në largimin nga ndalesat dhe sabri në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu thotë kush ban sabër në këto tri kategori, thotë do ta shpërblej pa masë. Po ashtu edhe agjërimi shpërblehet vetëm Allahu subhanahu wa taala din. Pra agjërimi dhe sabri janë dy vepra, dy adhurime që Allahu subhanahu wa taala nuk na ka tregu sa na shpërblen dhe e ka lanë shpërblimin pra anonim vetëm ai e di shpërblimin sa do të na shpërblej. Mësim i tretë është Ramazani është një shkollë për nënshtrimin ndaj teksteve fetare. Pra, agjërimi e edukon njeriun që të jetë preciz dhe i kujdesshëm. Dhe këtë e shohim në jetën tonë përditshme. Kur vjen çështja syfyrit dhe çështja e iftarit, e shohim se me minuta bëhen pyetjet, edhe sa minuta ka, apo kam hangër një minut, a më pranohet, kam prish agjërim një minut para para ezanit, a më pranohet. Domethënë, çështja është me minuta dhe kjo është kjo duhet. Ky precizitet i pa i paparë, kjo kujdesje e paparë me minuta në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala, mirëpo të nderuar teleshikues, ky precizitet dhe kjo kujdesje nuk duhet të kufizohet vetëm me agjërim. Mirëpo duhet kjo precizitet dhe kjo kujdesje t'i nënshtrohemi të gjithë teksteve fetare që kanë ardhë dhe mos ta kufizojmë vetëm me agjërim. Pra kur themi se e, mësim çka na jep agjërimi nënshtrimi ndaj teksteve fetare, duhet ashtu siç i nënshtrohemi teksteve fetare dhe me një precizitet shumë të lartë, shofim i shikojmë me minuta syfyrin, kur ta lëmë ushqimin, kur të fillojmë ushqimin dhe kështu me radhë, kjo duhet të përkthehet edhe në jetën tonë përditshme karshi çdo adhurimi, siç është namazi, siç është zeqati, siç është çdo pra obligim, siç është çdo vepër e mirë dhe, si, dhe duhet pra t'i nënshtrohemi edhe teksteve fetare kur kërkohet nga ne që të largohemi nga veprat e këqija. Pra, agjërimi është ai që mbjell dhe edukon në mbrendësinë tonë kujdesjen dhe nënshtrimin e teksteve fetare. Kur vjen një tekst nga Allahu subhanahu wa taala, kur vjen një obligim, nuk ka do ta shikoj, do të mundohem. Mirëpo është semi'na wa ata'na, ndëgjuam dhe respektuam. Dhe mos të bëhem si ato që thanë semi'na wa asajna, ndëgjuam dhe refuzuam. Pra, Ramazani është një një shkollë, një kurs intenziv që na mëson se si të nënshtrohemi teksteve fetare. Mësim tjetër të nderuar teleshikues është që na mëson Ramazani është se nuk ka njeri të përkryer në këtë botë. Të gjithë ne jemi gabimtarë. Dhe këtë e nxjerrim nga një dispozitë që ka të bajë ngushtë me agjërimin dhe ato janë sadakatul fitër, apo siç njihet në gjuhën popullore fitrat. Është fakt se, elhamdulillah, këtë obligim të gjithë njerëzit e kryjnë. Pra muslimanët dhe i sheh që ndoshta edhe nuk i kryjnë obligime tjera, mirëpo te çështja e fitrave janë shumë të kujdesshëm. Dhe kjo është diçka për t'u lavdëruar. Mirëpo është fakt se një fitër 7 euro çdokush ka mundësi ta bajë, ta veprojë. Mirëpo ne të nderuar vëllezër, duhet ta kuptojmë një gjë, se Allahu subhanu teala nuk na obligoi diçka, përveç se pas asaj ka një qëllim dhe ka një objektiv të lartë. Dhe nuk na ndaloi diçka, vetëm se pas asaj ka një qëllim dhe një objektiv të lartë. Te çështja e fitrave të nderuar teleshikues nuk është thjesht 7 euro pa i jap dhe kam kry punë. Mirëpo duhesh mi kuptu ajo ato 7 euro pse je duke i dhanë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam farada Rasulullah sallallahu apo hadithin e transmeton Ibni Abbasi duke thënë e ka obligu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri pra sadakatul fitrin thot pastrim thot min lagwi wa rafath pastrim për agjërusin nga fjalët e kota dhe të pahishme pra wa tu'matu lil masakin dhe ushqim për të varfrit. Don të thotë se edhe njeriu më i devotshëm. që e ka agjëru këtë Ramazan sot në rruguzullin tokësor, e ka obligim sadakatul fitrin apo respektivisht e ka obligim ta pastrojë agjërimin. Që do të thotë, i nderuar teleshikues, se nuk ka njeri të përkryer në këtë botë, të gjithë jemi gabimtarë. O ti që i ke hup shpresat nga mëshira e Allahut subhanahu wa taala, assesi mos i hup shpresat, sepse nuk ka njeri të përkryer në këtë botë dhe të gjithë jemi gabimtarë. Pra, fitrat na japin neve një mesazh, fitrat simbolizojnë se nuk ka njeri të përkryer dhe çdokush që agjëron Gjatë agjërimit tij ka pas lëshim. Gjatë agjërimit tij ndoshta ka thanë një fjalë që nuk i takon dhe kështu me radhë dhe patjetër duhet ta pastrojë agjërimin. Pra, kjo jep një mesazh se çdokush cili i ka pra është zhyt në mëkate. Mirëpo mëkatet jo veç që është zhyt, kanë arrit kupën e qiellit siç thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam belagha ainan as-sama thotë mirëpo nëse ti kërkon falje tek Allahu Allahu subhanahu wa taala do të falë pra edhe Allahu subhanahu wa taala i drejtohet robërve të vet dhe i thotë la taqnatu min rahmetillah o ju të cilët pra i keni tejkalu me mëkate la taqnatu min rahmetillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a Allahu me të vërtetë i fal të gjitha mëkatet. Allahu jo që i fal të gjitha mëkatet të nderuar teleshikues, por edhe gëzohet me pendimin, siç thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi, lallah thot, me të vërtetë thot Allahu thot. Thot gëzohet eshaddu farhan bi taubati abdihi, thot me pendimin e robit të vet më shumë se sa ai ai njeri i cili ka qenë në një felah bi erdil felah në një shkretirë thotë në te ka pas ushqimin dhe pijen mbi deven e vet dhe papritmas ka ra me flejt dhe i ka ik thotë devja dhe ky i ka hup shpresat për jetë atëherë shkon në një tek një pemë, në një hije të një peme dhe e nxen gjumi. Kur zgjohet vetëm se deven me ushqim dhe pije e ka pa para vetes, me një fjalë tjetër, me një fjalë tjetër, janë rikthy shpresat për jetë. Prej gëzimit madh, ky njeri çka thotë? Allahumme, pra ente abdi, Wa ana rabbuk. O Zot, ti je robi jem, unë jam Zoti jot, thot pejgamberi, akhta min shiddatil farah, thot gaboi prej gëzimit tepërt. Pra, me këtë hadith dhe me shumë ajete dhe hadithe të tjera, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe na thotë se dera e pendimit çdo herë është e hapur. Mu për këtë Allahu subhanahu wa taala e dërgoi pra edhe muajin e Ramazanit për që të jetë më lehtë njeriu të pendohet. I mbylli dyert e xhehenemit, i hapi dyert e xhenetit, i prangosi djajtë dhe shejtanët që njeriu ta ketë më lehtë të pendohet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lis saimi farhatan. Agjërusi i ka dy gëzime. Farhatun inda fitrihi, një gëzim kur bën iftar apo kur çel iftar. Pse gëzohet? Çdokush është rregull që kur arrin një fitore, sado e vogël qoftë, në brendësinë e tij pra është gëzimi. Dhe njeriu kur çel iftar, mund ta përkthejmë a thu se ky njeri triumfoi ndaj vetvetes së vet. E mujti egon e vet, nefsi i vet dhe egoja e thirrte që të hajë ushqim, që të pijë ujë dhe kështu me radhë, dhe ky u tregu triumfues ndaj kësaj thirrje të egos dhe të vetvetes së vet, dhe kur vjen koha e iftarit ky gëzohet sepse arriti një fitore, qoftë edhe një fitore e vogël edhe e kufizueshme. Pastaj është edhe gëzimi kur ta takom Allahun subhanahu wa taala. Pra, gëzimi me iftar është një gëzim i vogël që i paraprin gëzimit të madh. E ai është gëzimi që ne, nëse ne agjërom, agjërim të plotë. Pra, jo vetëm se privohemi nga ushqimi dhe pija, por agjëron goja jonë, agjëron syri ynë, agjëron veshi jonë nuk ndëgjom haram, nuk shikom haram, nuk flasim haram shpifje dhe përgojime, agjëron zemra jonë, zemrën e pastrom nga çdo lloj smundje, qoftë mendjemadhësi, qoftë hipokrizi, qoftë xhelozi, qoftë syefaqësi dhe e mbushim me të kundërtën e këtyre siç janë sinqeriteti, modestia dhe kështu me radhë. Pra të nderuar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi se e kemi një gëzim të, të vogël që i paraprin një gëzimi të madh nëse ne i marrim mësimet e Ramazanit do të gëzohemi edhe ditën kur ta takom Allahun subhanahu wa taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.